Ishte përndjekurit politik po diskutojnë alternativën për të formuar partinë e tyre, ndonse kjo akoma nuk deklarohet hapur. Faktikisht rreth kësaj çështje është diskutuar edhe në një takim që zhvilloi në Shkodër Instituti i Integrimit të Ishte Përndjekurve Politik. Drejtori i këtij instituti, Bilal Kola, tha se me këtë shtresë ka 25 vite që tallet politika shqiptare. Dinamika e problemeve të këtij komuniteti thash është 25 vjeçare. Me ligjin 1991 kjo shtesë ka marrë pafajsinë, që do të thotë nga pikpamja, qoftë ligjore apo morale, trajtimi i kësaj shtrese duhej ekuivalentu me atë pafajsinë që marrin njerëzit sot, le të themi në mënyrë analoge ajo që merr ish guvernatori. Apo ato që kanë marrë akoma më keq, byroistët dhe struktura e lartë e sigurimit të shtetit. A ndodh kjo gjë? Jo, absolutisht nuk ndodh kjo gjë. Pafajsia dhënë që në vitin 1991 ka dy shtylla për ishtë përndjekurit, dëmshpërblimin dhe pa anshmërin në tretimin e historisë, gjë që vlerësojnë se nuk është bërë. Jemi tashmë të balafaquar me disa fakte shumë tidhura, që të rindë shqiptarë njihen me historinë e Shqipërisë nga këndvështrimi i veteranëve, por nuk njihen as pak ose i është bllokuar hapësirat e konfrontimit nga komuniteti i shpërndjekurve me historinë gjakatare të komunizmit. Lidhur me ndarjen e kësteve të dëmshpërblimit, Kola sqaron. Pjesa e kësteve për kategorinë parësore, pra atë që jetojnë, ka patur një zhvillim të mirë, pozitiv, të mi është përndar tre këste për kategorinë parësore, pra kanë rritë këste i pest, por për pjesën e trashëgimtarëve, do më thënë, kemi një ngecje të procesit. Ndërsa asaj përket punësisë e formimit partisë së ishtë përndjekurve, Bilal Kola, jashtë kamerës, thasë është e vërtej që kjo po diskutohet në të gjitha takimat që po zhvillojmë në rrethe.